shikim që është ndalur nga media që kanë komentuar i zonjës Gërvalla. Pse s'ka dorë për zonjën Gërvalla dhe zotin Peci? Nështë asë i kanë punë të mirë, dhe më thonë, e thamë edhe ma heret, është normalin politikë me ndohë kësi përqomi, nuk është asë përqomi a e parë, asë nuk është e fundi që ka me ndohë në politikë. Me partinë që e ka themeluar vetë? Po, për më njëmë komplet e pa nevojshme. E thash para misionit, edhe për kom që me thonë misionit, menoj që dami... Tash po mandron, po mbesim ta komentojmë këtë që apam. S'kem që me komentu këtë, se unë menoj dami maj ma që të ju bo sëtë, edhe më thejë që këna me fulli, misionit, është që është të indodhë në qëto moment e opozitës. Pse? Dami, sepse në vend që ata sëtë me e pas zonin e fuqishëm, me fulli për problemet reale në Kosovë, me fulli për zgjidhjet që ata mund me ofru këti veni, me fulli për ide pak ma inovative që shme ndreq mardhanjën me partnerën dërmëtar, që me bo investime, ma të majën ekonomi, me bo... Opozita nuk jonë këshiltar të pushtetit. Kjo është problem real. Sëd, na jemi të marë, i na marë një 3 dit me atë gabimin matematikë që e buni. Po mirë, zoti Lumir Abdigjiku ka publikuar për ekonominë sot, për shambull. Po shumë, po sëda nuk i kina dhënë shumë. Se unë e menaj që du të mi dhënë ma shumë zohë. Pedri Hamza. Zotit Hamza, edhe Zotit Abdigjiku, sepse Kosovës i vyni një pluralizm pak ma i barabartë, edhe menaj që është i mirë për demokracinë, për shvimin e Kosovës. Dhe pëse s'kemi si tashmangim pushtetin, se këta marim vendime për vendin tonë dhe i kanë fituar nbi 50% votave. Po, këta, qëre, une pajtuna... Dhe i diku me gazin që tha kjo, zonë asmanë me këto poteze e dëmëton vetën, unë mendoj e dëmëton edhe vetën edhe lëvizimet vendusje, po mas shumë t'i po e dëmëtojnë opozitën, sepse idet e tyne nuk po vinë në shprejhje të këpopulli, për dërëson ne meremi me ajfoli pra ju po thëni kur përplasën zonja Osmani dhe zoti Kurti mësë shumë t'i dëmëtojt opozita. Partit opozitarët duhet me gjithë mënyrën që shme dëpërtu të njerëzit. Nuk mundet mi u kryu hapsir. As na, as Albin Kurti, as Vjosa Osmani. O, pajtona. Për plasja, ndërmjet Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit, nëse është për arsyet që po thot Vjosa Osmani, është për plasje reale dhe jarë zakonisht të rëndësishme për Kosovën. Pa tjetër, me Albinin foli, sa e pamna, po me Donikën nuk... Po mira, ta do të flasin se nuk jënë t'ju mytë. Po, kjo... Shiko, zonja Osmani i akuzoj, e akuzoj para së gjithar, se kërë qeveri së shkurti, e akuzoj që po prishen, që e kanë damtu imazhin e Kosovës në bot, që nuk po koordinohen, që po e rezikojnë edhe sigurinë e Kosovës realisht, në një farë mënyrë e tha. Këto i ka thonë edhe opozita, po populli si ka besu opozitës, tash këta le të tregojnë për vehtën e vetë, që kanë qenë mrena për mrena sinergjisë. Nëse pikrisht, argumenti kunder të është në qofse dikur që ka qenë bashkë, e thot tash se për rizikohet Kosova me një qasje, s'pa shose si nuk për indimon opozitës, e cilja e ka thënë këtë gjatë gjithë kohës. Ka thënë opozitë. Po votusi nuk e shef që të cemë, votusi e shef, ose s'pa kështë doshme i po, gjonat reale të prekshme, të qarta, praktike për ta. Gjonat aja këthej shpinën të tike sa nuk ja këthej. Zonja Osmani, me votuara e Kosovës, atë që ka thënë opozita si kritikë, si nuk është... Po nuk e konfirmoj teknikisht, ka është edhe dhimshmja, ke i dha disa deklarata, përmendi rasin e zotit Martin Berishaj, përmendi rasin e ndërkëmtarëve, po konkretisht, unë e kësha prit për prezidentës, nëse veç ka informata, sepse e ka obligim, moral, së pako moral, që me dalë me deklarata pak ma konkrete, me të regu... Për asociacionin, nëse mund është me po që është tha, e kanë ofru asociacionin, dhe këtë e ka thënë edhe me njerë pas. A qenë ajo letra famshme pas Këshillit Evropës dhe këtë ofertën që dërri zonja Gërvalla. Ma e modhe, për minim teme tha dhe vetë kjo dështimi për Këshillit Evropës. Ndo është ta unë menoj, ajo ka qenë e jo takimi me PDK-në. Njëtën ko ka qenë, njëtën ditë. Në menoj ajo ka qenë. Ka njës maherët, na kemi pas deklaratat zyrtarve Amerikanë që e kanë vequ zonja.